Nuk duhet bin nivel të olësit me akuza dhe kritika që bën, pika parë përmendi profesorin Alon Benmir, juftoj gjithë shikuzve që të përcjellin në rrjetet sociale qasjen e tij sidomos ndaj palestinezve dhe kritikat e ashpra që bën ndaj Izraelit, kështu që olësi është një shpifës dhe këtë mund ta konfirmoni nëse futeni në Alon Benmir në Facebook, në Twitter dhe për të parë qëndrimet e tij. Me që ja kërkua molësit, me që ja kërkua molësit, të bëgjë sëqarim. Arbana. Në konfirmim një sëqarim të shpifjeve që bën në adres të njerëzve dhe të gënjeshtrave që duke bërë për neve. Se, asë një... Mosu merë një pra me gjërat personale, të letë flasim pak për temën të lutëm. Duhet të përgjizim akuzave, po. Pyetja ime është, ti mendonë që ka më shumë gjami se sa gjduhet në Kosovë dhe në Shqipëri? Kjo është një pyetje. E dyta, a duhet bërë për shembull një për të parë, këta persona ose këto donatorë të cilët kanë ndërtuar këtë xhami, a duhet parë se si kanë kontribuar tjetër edhe në shoqëri? Mbase do të ketë pak transparencë në shkolla, në nuk e di, në interesa të tjera të masës. TIKA, organizata TIKA, ka bërë renovimin edhe të shkollave dhe ka kërkuar të vendoset flamuri i Turqisë atë. Duat ju them diçka, ndërtimi i xhamive, ata nuk mund të vinë vetë dhe të nisin ndërtimin e xhamive. Është bërë në bashkëpunim me Bashkinë Islame, sepse kemi një mufti të korruptuar. Rreth 10 vite më parë, unë kam kërkuar të marrë të dhëna nga buxheti që ka Bashkia Islame dhe nuk më është dhënë zyrtarisht dhe unë kam siguruar... Atëherë, Arbana, që faj ka TIKA nëse ti akuzon mufti unë, pra nëse Bashkësia Islame në Kosovë bie dakord, autoritetet bie në Kosovë bie dakord, pse duhet akuzon TIKA-n? Prap, se duhet akuzojnë të akuzojnë TIKA, unë e thash nuk mund të vjen vetë dhe përmenda lidhin me politikën, lidhin me Bashkinë Islame.